أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرنا الله تجيث مشيرشمت مشيروسيت. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, jemi me mësimet e akides wasitie dhe sikurse e patëm thënë në fillim të këtij cikli, në fillim të shpjegim të këtij libri, ky është një libër që ka ardhur si përgjigje ndaj një gjykatësi që ka qenë në një qytet në Irak. Ai qyteti quhej Wasit. Nga ky e ka marrë dhe emrin Akidia Wasitie. Dhe në ajetet që kemi përmendur tani dhe që do të vazhdojnë dhe një farë kohe, ne njihemi me cilësi dhe atributet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe sa më mirë, sa më shumë ta njohim në Zotin ton, shpresojmë tek Allahu që kjo të kthehet në përkushtim sa më shumë tek ne, në përmisim të besimit ton, në përmisim të jetës ton. Se robi kur e njeh Allahun subhanahu wa ta'ala ashtu si kur se duhet, e shkrin jetën e ti që ti bëj adhurim. Mirë po kur robi nuk e njeh Zotin e ti si kur se duhet, atëherë e fillon duke bërë dredhira e duke nxjerrë vetes së ti justifikime që si e si ti anashkaloj dispozitat dhe urdhëresat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Dhariyat: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Nuk i kam kriju njerëzit dhe gjindët vetëm se të më adhurojnë mu. Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij famlart ka përmendur dy shkaqe të krijimit të njeriu, dy qëllime kryesore. Njërin e ka përmendur tek surja Bekare: inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kur krijoi Ademin alayhi salam Allahu subhanahu wa ta'ala u tha me lajkeve: inni ja'ilun fil ardi khalifa, do të vej më këmbës në tok. Pa, njëri nga qëllimet është me qenë më këmbës. Me punu, me mirëmbajt këtë tokë, me jetu, me zbukuru, me ndërtu, jo me shkatru. Dhe qëllimi tjetër kryesor për të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala ka kriju njeriun dhe që do t'i kërkojë atij llogari për të, është ajeti që sa po lexojmë: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i kemi kriju njerëzit dhe gjindët, të dyja këto, edhe njerëzit edhe gjindët, vetëm se të më adhurojnë mu. Ky është qëllimi kryesor. Dhe qëllimi i dytë për njeriun, tham, ajo që është më, të qenurit më këmbës në tokë. Pasta qëfar thot Allah subhanahu ta'ala në vijim të ajeteve: ma uridu min humir rizqin wa ma uridu en ju tajmun. Nuk du prej tyre të mjapin në i rizq, të më furnizojnë mu. Wa ma uridu en ju tajmun, as të më shenë. Allah subhanahu ta'ala është i pasër nga gjithë shka. Pa robi, madhurimin e ti nuk është se ngren në madhështina Allahut subhanahu ta'ala. Edhe nëse ai bën kufër, mohim, nuk është se pakson nga mbretëria e Allahut subhanahu teala dhe nga madhështia e tij. Robi, sikur gjithë njerëzit
të ishin, të mbledhshin në zemrën më të devotshme, nuk do ngrente ke madhështia Zotit, edhe si kur të gjithë njerëzit edhe gjindët të mbledhshin në zemrën më të keqe, atëhere kjo nuk do të paksonte nga madhështia Allahut subhanahu wa ta'ala, por se këto janë punët tona, të cilat neve Allahut subhanahu wa ta'ala na i run, na i mirëmban, na i rrit, edhe na i rikthen neve ditë në kiametit. Kush sheh mirë, mos të falendore Allahun, dhe kush sheh keq, atëhere mos qaj vetëm se vetën e ti. Pastaj çfarë thot Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe është ajeti i mësimit për sot? Inna Allahu huwa ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin. Allahu subhanahu wa ta'ala është Razzaq. Vjen ka rizku, dhënja. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Wa idha hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu." Në surën Nisa, thot Allah subhanahu wa ta'ala, kur ndron jetë robi, baba, nona, edhe afrohen ke ndarja e pasunis, thot, të afërmit, jetimet, mesakinet, ato varfanjakët, ferzukuhum min, jepuni për iksaj pasunie që kalona i vdekmi, thot Allah subhanahu wa ta'ala. Pra, risku është dhënja. Mirë po Allah subhanahu wa ta'ala e ka cicu vetën e ti Razzaq. Kjo në gjuhën arabe është, dhe me thonë, një e formume që të regon shumicën. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala jep me shumicë, dhe u jep krijesave të gjitha, edhe jep me shumicë. O riskun Allahu subhanahu wa ta'ala ka të përgjithshëm dhe të përveçëm. Përgjithshëm është risku që hanë të gjithë, besimtari dhe mosbesimtari. Prandaj dhe i dashmi jon sallallahu alaihi wasallam çfarë ka thonë? Po të kishte pas dynjaja rëndësi tek Allahu, pesh ke Zoti, sak dhe krahu i mushkonjës, atëherë nuk do të kishte pas mundësi që jo besimtari të pinte qoftë edhe i gotë ujë. S'ka vlerë dynjaja. Prandaj Allahu subhanahu wa taala i ka furnizuar të gjithë. Dhe këtu përfshihet edhe halali dhe harami, përfshihet dhe muslimani dhe jo muslimani, gjithçka. Pastaj vjen e veçanta. Kush është e veçanta? Kur Allahu subhanahu wa ta'ala të ka veçuar ty me dije, që të njohësh dhe të përsosësh fentate. Kur Allahu subhanahu wa ta'ala të ka veçuar ty me besimin. Sa i ke për rrugë që janë duke vdek dita ditës larg Allahu subhanahu wa ta'ala, noshta se kanë përmend një herë fjalën la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Kurse neve na ka veçuar Allahu subhanahu wa taala me këtë mirësi të madhe, edhe kjo është prej riskut që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Pra vëllezër, nëse robi don me ditë se çfarë riskut madh i ka dhënë Zoti, le ta shohë veten e vet kur i ulet, i përulet Allahu subhanahu wa taala. Dynjoja hikën, i çap buksot, nesër flepa i buk, pas nesër dëgjesh i çap tjetër, hikën dynjoja. Mirpo kur dalësh para Allahut subhanahu wa taala, ai besimtari noshta ka vujt në dynja, po e harrot të gjithë vujtjen e dynjas kur sheh mirësitë e ahiretit. Mirë vaj tjetri, i cili nuk i ka ul, nuk i ka bojë herë se ishte Allahu subhanahu wa taala mirë për te. Edhe i ditë për ditësh Zemahshëriu, njëri nga mufesirët, nga lingvistët e mëdhej të gjuhës arabe, ishte duke hecë edhe njerëzit sa majta zdjathas, tu i shku për mrapa. Dietari më edhe e kap ke për kapistre i qifut. A i ishte fukarat, sop. E ne i thot, pa nuk thot, a nuk thot i dashmi, i dërgumi juj që dynjoja është burgu i besimtarit edhe gjeneti i qafirit. Shifë edhe ku jeti, tha, gjithë njerëzit për mraba të kanë nëru, Zotit të kanë ngrejt. Qar burgu jeti? Shifë unë, tha, ras kapit, tha, qar gzimi, qar gjeneti jam una. I thot, po thot, dynjaja kundrejt ahiretit për besimtarin është i burgu, se dëshkojnë ahiret ka mirësit pa fundme. Mirë po dynjaja për atë jo besimtarin kundrejt gjehenemit, zjarë gjehenemit është gjenet për qafirin, për mos besimtarin. Pra, elhamdulillah që neve Allahu subhanahu wa ta'ala na ka bërë neve besimtar.
Pra kjo është prej ati riskut të veçantë që të ka vequ ty Zoti ndaj krijesave të tjera. Gjithashtu prej riskut të veçantë është kur Allahu subhanahu wa ta'ala të hap riskun halal. Risku është në halal dhe në haram. Jo ma i që shkon ka halali, mirë a i që shkon ka harami. Shkove ka halali do të kthehet në mirësi, në vetën tate, në familjen tate. Shkove ka harami do të kthehet në të keqen, në vetën tate dhe në familjen tate. Qërë thotë Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma min dabbetin fil ard. Dabbe quhet, në gjuhën arabe çdo gjë që hecën bitok. Pra nuk ka një gjallëse që e cila hecën bitok, illa ala Allahi rizkuha, vetëm se tek Allah është furnizimi i saj, rizku i saj. Ja ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala në mënyrën më të përsosur. E në qovë se robi do të rije, do të shikoj se si i ka lidhë, se si a jep riskun Allahu subhanahu wa ta'ala kafshve, do të habitet. Pra elhamdulillah, madhështia Allahut është e madhe. Dhilkua, i plot fuqishmi. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala e kryen çdo gjë jo me dobësi, me fuqinë absolute, dhilkuwatil metin. Ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala al-metin, dhilkuwatil metin. Pra me fuqinë absolute. E ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala me fuqinë absolute. Pra Allahu është furnizuesi i gjithçkaje dhe ka fuqinë absolute për çdo gjë. Pasaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, lejse kemithlihi shej, wa huwa as-sami'u al-alim. Ky është një ajet i cili është bazë prej bazave të besimit të besimtarit. Lejse kemithlihi shej. Allahu ka përmend edhe që do t'i themi edhe do t'i shpjegojmë edhe neve në mësimet tona shumë sifate, shumë cilësi të madhështisë së ti. Mirë po na ka dhënë neve një bazë themelore. Lejse kemith lihishej, nuk ka gjoj që i përngjason Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra noshta robi mund të një gjoj shumë sifate, jo dora, jo shikimi, jo ndëgjimi. Nuk futena, robi ka shikim, robi ka dorë, robi ka kom. Mirë po, sa her që ndëgjon një cilësi prej cilësive të Allahut, e cila në emërtim i përngjason cilësive që ka njeriu, dije gjithmonë kujto ajetin Allahut lejse kemith lihishej, nuk i përngjason Allahut asgjë. Çdo gjë që ne e mëjmë, dije se Allahu subhanahu wa taala është larg asaj imagjinatës tonë dhe kjo ja pret rrugën çdo lloj imagjinate që mund të bëj robi. Çdo gjë. Pa ne e pastrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala nga çdo gjë që janë veshin ati njerëzit. Shumë veta të cilët devijun nga rruga e drejt, duke u munu që me e pastru madhështinë Allahut subhanahu wa ta'ala nga ato cilësi të cilat përngjasojnë me ato njeriut, fillun dhe devijun kuptimin e tyne. Jo vllai dashur. Nuk kemi pse neve me i deviju kuptimet. Nga jo që ka dash Allahu subhanahu wa ta'ala me e përmend. Ka qenë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, i cili ju a ka lexuar Kur'anin sahabeve. Në qovë se sahabët do të kuptoshin diçka të tilë, do e tregoshin. Mirë po sahabët i kanë kuptu gjonat dhe i kanë lonë, ashtu si kurse i ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa e futrunin, se fillun duke lexu librat filozofika dhe fillun, ej, po si ka mundësi? Po që të shikoj Zoti duhet ketë kokërdok, duhet ketë sy, po sy duhet ketë qepalla, më the thash, fillun duke u fut në budallalliqe në gjonat thella. Nuk futen a fare ke kjo. A thot Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e ti diçka? Atere dërzohen aksaj. E ka thonë Allahu, ne i besojmë këtë që ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, ashtu si kurse e ka dash Allahu subhanahu wa ta'ala, duke e pasur këtë cilësi Zoti i madhnushëm. O huwa as-sami'ul basir, dhe ai është digjusi dhe shikusi. Tek ndigjimi, fjala sami' ka ardhur me shumë kuptime tek libri famlart. Prej tyre ka ardhur përgjigja. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, që i thot Ibrahimit, inna rabbi lasami'u du'a, Allahu anijan lutjen. Pra, i përgjigjet lutjes. Do thon anijan lutjen, pra i përgjigjet asaj. Gjithashtu,
Tek ndigjimi futet një gjithë përfshirja e gjithë zërave. Çdo gjë e ndigjon Allahu subhanahu wa ta'ala. Sikurse tregohet tek fillimi i xhuzit 28 ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. E ka ndigju Allahu subhanahu wa ta'ala zërin e asaj që ka ardh duke diskutuar me ty, edhe duke tu anku ty për burrin e saj. Çfarë thot nona e besimtarve? Thot, vallahi thot, unë isha në dhomë. Edhe në noshtë Allahu ja bi marrë me shku në haqë, inshallah, edhe me shku në gjamin e profetit sallallahu alaihi wasallam, me pa dhomën e Aishës. Dhoma e Aishës radiallahu anha, me vend faljen e profetit sallallahu alaihi wasallam, ndoshta nuk është më shumë sesa nga vend falje imamit deri ke fundi i gjamis. Është afër, relativisht. Dhoma e Aishës radiallahu anha. Dhe çfarë thot? Vallahi thot, unë isha ke dhoma ime thot, edhe nuk e kuptojsha do të mohabetin se çfarë po boshin, çfarë po ju ankonte ajo grup profetit sallallahu alejhi wasallam. Kurse Allahu mbi 7 qej, çfarë i thot? Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Ani joj Allahu subhanahu wa taala atë diskutimin e asaj gruas, e cila të erdhi tek ti duke tu anku për burrin e saj. E dyta është ndihmesa që Allahu subhanahu wa taala dhe mbështetje që i jep besimtarve, sikur se i thot Allahu subhanahu ta'ala Musaj dhe Harunit alaihim salam, dy profetve, u thot inneni ma'akuma esma'u wa era. Pra shkoni ke Firauni se unë jam me ju, ndigjoj dhe shikoj. Pra keni mbështetjen Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe e treta që përfshihet të ky kuptim është kërcënimi, që Allahu subhanahu wa ta'ala i kërcënon mosbesimtarët. Çfarë thot Allahu subhanahu wa ta'ala? Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Am yahsabuna kujtojn alla nasma'u sana nuk e ndjejm sirrahum wa najwahum. Ate që flasin me veten e tyne, që bom plan ti me veten tate, me menjin tate, ate që fsheh në zemër, u e në gjuahum, dhe ate që përshpërisin me njoni tjetrin, që flasin e diskutojnë me njoni tjetrin. Pra kujton një riu, se Allahu nuk e një gjon, se qarë thot, qarë flet me veten e ti, dhe qarë flet me shokun, u len aty duke diskutu, duke u lzonin. Bela wa rusuluna ledejhim je këtu bun, por se të dërgumit tanë, shkruen çdo gjë që ata punojnë. I kërcënon Allahu subhanahu wa ta'ala mos besimtarët, sa Allahu nijon gjithçka, edhe do t'i marrin llogari. Mirë pa vlezën dashun, kjo vlen dhe për ne, vlen për gjithë njerëzimin, që robi të reflektoj, të ketë kujdes, mos thuri planet këqia me njën e vetë, se ka Allahu subhanahu wa ta'ala që di gjithçka e nijon. Mos munohet me shkuë me fol keq e me bo keq, sepse ka Allahu subhanahu wa ta'ala që e një gjë. Mos munohet me mashtru me të fol mentate, jo se kisha për qëllim, jo s'dojshë me bo këtë, me deviju muhabetin, sepse ka Allahu subhanahu wa ta'ala që të një gjë. Në është të fliqë në dy një, po ma e keqë është kur të fliqë Allahu subhanahu wa ta'ala ditë në kiametit, para gjithë kryesave. A imagino me të kap me lajket, zvarë, me të qitë para kryesave, ndy një me të kapë prej veshësh, me të qitë para lagjes, që shive që ka bo filoni, e në do të vitë turpë zëkesh më fytyrë. Në është ta robi a i që s'ka besin vretën e vetën, se thotë ndollën fliqëcinat, vjerëndë, e si i bo të halli para gjithë kryesave. Do ketë njerës që me vërtet do fliqën ditë në kiametit, në arrujtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala një gjën dhe shikon gjithë shka. Pra, ne vlezën dashun, është e mira që një këto që i marim neve premsimeve, këto cilësi dhe veqorit Allahu subhanahu wa ta'ala të reflektojnë këne. Me të vërtet është Allahu subhanahu wa ta'ala që një gjën shikon gjithë shka, me të vërtet që Allahu subhanahu wa ta'ala është furnizusi absolut. Kjo s'do të thotë që me rritë me dratë zinxhirin,
Po më dalë me kërku, me punu. Edhe të furnizon Allahu subhanahu wa ta'ala, i qetësohet zemra robit, se merë shkaqet, edhe ka Allahun furnizusin, nuk ka robin furnizusin, nuk ka njeri i cili të ta ndërprej të rrisku në qofë sa Allahu subhanahu wa ta'ala ta ka bo kismet. Edhe nuk ka njeri që të fshehi diçka, të idhët, të ligët në zemrën e ti, vetëm se ke dije se ke Allahun subhanahu wa ta'ala që mos sot nesër ka për t'janë zirë. Pra elusim Allahun subhanahu wa ta'ala ta përsosi punën tonë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala të naboj neve prej atyre që i mbështeten Allahut subhanahu wa ta'ala me sinqeritet plot. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të naruj neve nga çdo lig. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammed rasulullah. La ilaha illa Allah. إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول